أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. وبعد، الله نفعلنا روين بريتي فالي لنديم كركويم. قال الله سبحانه وتعالى: أوذزان روغنة تدريت نكا كوشة هم درسات سنة لنتهم بور نكا كوشة أوذزان روغنة تدريت. I dërgojmë salavatet Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes i të pastër, shokëve të ndershëm, dhe gjithë atyre që ecin dhe e ndjekin rrugën e tij me përpjekshmëri. Më lejoni në radhë të parë të përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutur Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura, që këto minuta cila do t'i kalojmë së bashku, Allahu subhanahu wa ta'ala t'i peshojnë peshorën e veprave të mira atë ditë kur nuk do të bënë dobi as pasuria as evlat. Dhe në ruar lëzër, sonde isha Allahu ta'ala do të bojmë një ndaljet vogël prej temës tonë zakonshme që e kem prej spjegimit libri që kem fillu. Kam zgjedhë sonte një temë jashtë librit. Shkaku i për zgjedhjes kësaj teme është, janë disa shkaqe, nuk ka një shkak, po janë disa. Një ndër to është edhe brenda parafërsisht 10 ditëve i kemi humbë dy vëllezër ton musliman të mirë. Vdekjen e Axhës Gjevdet, Gjevdet Saharës, babës, baba i Hoxhës Gazmir, që ka qenë prej vëllezërve tonë dhe për gjematlive të saj gjamije, po ashtu humbjen edhe vëllezërit tonë Gazmendit, Sadikut, para disa ditëve, e mendojsha me kujtu veten në radhë të parë, edhe pastaj juve, apo me thonë më ndryshe, mu kënë djelë për gjumit. Edhe për atë e kem marë një pjesë të hadithit pejgamberi s.a.s. ku thot: e këthiru dhikri hadimi ledhet, për kujtoj një shpesh shkatrusin e knatësive. E për çka është fjala? është fjala për vdekjen që na, unë që po flas, e ju që po ndëgjoni gjithë ne na gafila, jem të shpërkujdesur për ballë këtij realiteti që po tjetër ka me na ardhë. Po tjetër ka me ardhë. Ja vjen, diku i vjen, ndoshta edhe sonte, bom vakirën që të moment, veç një Allah e din, kujt i vjen, po po dyshim se cili prej neve ka me e shiu vdekjen. Sa Allah subhanu wa ta'ala në libërën e ti familar tha: kullu nefsin dhe i katul maut, gjoqenje e gjall do të shion vdekjen. I pa vdekshëm është veç Allah subhanu wa ta'ala. Kret gjallesat tjera që egzistojnë, kejt kanë me e shiu vdekjen, kret kanë me vdek. Kur i tha Allahu dashurit ti Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, tha: innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ti o Muhammed do të vdesësh dhe ata do të vdesin. Kur Allah i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: ti kimë vdekë o Muhammed, dashurin e vet, njeriu më të mirë, njeriu më i mirë, nuk një historia, njeriu më të mirë se Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Kura i ka vdek, a me ndonë që edhe tjedhë nësë kena me vdek? Wallah i kem me vdek, veç unë e lusë Zotin, që kur vjen momenti me dorzu shpirtin me fjallën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Për atë e kem emru ligjeraten për kujto shpesh shkatrimin e knatësive. Për kujtoni shpesh shkatrimin e knatësive. Imam Ahmedi rahimullah transmeton prej shërbëtorit Othmanit radiallahu anhu, që e ka pas emnin Hani,
Anhani, Mawla Osman, radiallahu anhu, ky hani, shërtori i Osmanit, na tregon si ka qenë Osmani përball kësaj, përball këtij musibeti, se Allahu e quan edhe vdekjen në Kur'an, musibet. Thot kana Osmanu, idha waqafa ala qabr, baka hatta tubella lihjetuhu, faqila lahu, tadhkuru al-jannata wan-nara, fala tabki, wa tabki min hadha. Tha, Othmani ishte, kur undalte para një vari, qante shumë, qashtë shumë qante, sa që mjekra e ti ju bënd të qullë për i vajit. Të pranishmet i thashin, pe kujton gjennetin edhe gjehnemin nuk pëkan kështu, ndërsa kur po vjen vare, ton këtë vaj pe bën. Tha kale, atër Othmani ju përgjishte, shokve ti, inna nëbija sallallahu alaihi wasallam kal, inna l'kabra, awalu manazil al-akhira, fa in neja minhu, fa ma ba'dahu, ejsaru, wa in lem janju minhu, fa ma ba'dahu, ashaddu minhu. Thot, Othmani, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, vari o stacioni pari ahiretit, stacioni i par i akhiretit, piknisja e par drejt akhiretit, drejt botës amshushme, fa in neja minhu nësa të shpetën, qka vjen pasoj vjen ma let, dhe të të rinjallja do të jetë ma let për ta. Wa in lem jenju minhu e nëse në var aty nuk shpetën, qka vjen pas varit do të vjen edhe ma vështirë. Thot kale Rasulullah s.a.s. Thot se ka thonë pejgamberi s.a.s. Ma rëjtu men gharen, kat illa l'kabru afdha'u minhu. Thot pejgamberi s.a.s. Unë nuk kam parë, thot, as një pamje të të mërshme, përveç se vari është me i të mërshem sa jo pamje. Subhanallah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk kam pa pamje të mërshme, vetë se vari është më i mërshëm sa ajo pamje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dashurit e mi, kohë pas kohë i këshillon të shokët e tij që ta kujtojnë vdekjen. Për atë ka ardhur në koleksionin e Imamu Tirmidhiut dhe Ibn Majes, حديث أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أكثر الذكر هادم اللذات. كيوشت حديثي چنه كم كوبيو اذا كم امروه كم مار سي انسبرين پر تيمن. فوت پیغمبر صلى الله عليه وسلم پر كويتويني شپش كاتروسين اكناتسيبه. والله العظيم كورت پرمند دفديكيا كريت پونتير هارون. E ki po, dikush që ashtë planifikon me bo për shembul, aj që s'ka shpi, me bo shpi në kështu, me i marë mjeshtrit, me i bo dritarët kështu, me pru këto kështu, me bo ato kështu, me bo kështu. Me bo dikush të vesh i marë me i thunë, qërë se po mdo këtë sot dhe ki me dek. E ka gajlen e dritarëve, edhe të shpi shqy shka mu do, kjo vallaj, haron kejti, haron. Se Rasuli ka thonë, për kujtojnë i shpesh, ka të rusin e kratësive. Tash keme ndëgju gjëra, së bashku kemë me ndëgju edhe me kuptu, që që kanë kuptu këtë porosit pejgamberi s.a.s. Par atë bëzari, Rawal Bezar, rahimahullah, an Anas, radiallahu anhu, mërra ala kaumin, wa hum jadhekun. Ka kalu pejgamberi s.a.s. në ditë tek një popull, ata në konë të kesh. Në konë të kesh. Që dojmë me këtë gjuhën tonë, standartët të zbavit, si kush të shokë, gjemë të rikur të rinë, në gudëzën ka pak ndër me zveti, keshin, në konë të kesh. Pejgamberi s.a.s. që ju ka thonë, ekthiru dhikri hadimu lëdhët. Në momentet, e aso, të kesh njerës. Ka thonë, kujtojnë një shpesh shkatrusin e knatësive. Në transmitim tjetër kanë ardhë, ka thonë, lau ta alamu në ma alam, si kurse ju kishit me dit atë që ka unë e di për realitetin e gjennetit dhe gjehnemit,
le dahiktum kalile o le bekejtum kethira, kishit me kesh pak edhe kishit me kajt shumë. Kishit me kesh pak edhe kishit me kajt shumë. Por atë, shqo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që une kjo sebepi që në kashti më umarë me këto me kujtu vete në rodhë por, pas të edhe juve se pëj për cjellim dashurit tonë, gjdo ditë edhe për frigona që shkej sot unë alumbe, shkon vore atje, shkon vore zot nja, me ndëru qatë familje që i ka ndodhë dheke ati e shetë të bo më abet, njoni të një telefon tjetë të kesh, dikush për shatë besa të kalzua dhe barcoleta, a othmani? Qa ka po othmani? Ka kajtë. Që kjo dalimi me sahabeve dhe neva, thonë. Sa ata kanë marë mësim prej vdekjes, se kanë pas imomin e tyne, Muhammedi s.a.s. që jo konë shëmbëltyr për këtë punë, që ata dhëtë Baraj ibn Azib, anë Baraj ibn Azib, radiallahu anhu, bejnëma nahnu ma në nëbi s.a.s. Deri sa dhëtë Baraj ibn Azib, ishim me pejgamberin s.a.s. Idhë absarët gjemaa, i po, tha pejgamberin s.a.s. një grup njerëzish, edhe tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ala me shtema u ha ula, qka ju në mbledh ata njerëz atje? Kila ala kabrin jahfirunahu. Ju tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ju në të hopë një varë, dhe me këdoj me varos dikon aty. Thot, atër unë gritë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem shpejt, edhe afru taj grup i njerëzve, edhe pastaj thot, Beraja, Beraja ibn Azib, thot ju ula për bal, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, dësha me këtyr që ka për bal. Tha ja nisi me kajt pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, dhe sa mjekra e ti u bohë qull pej vajit. Pas ta i tha, ej ikhwani, li mithli hadhe ljomi, fa a iddu, li mithli hadhe ljomi, fa a iddu, tha o vlaznit e mi, o vlaznit e mi, tha, për këtë ditë përgatitoni, për këtë ditë përgatitoni. Allahu el-Azim, Allahu nuk ka këshill më të madhe se me e pa një njeri të e varos. Pasha Allahun, si kurse që ne e kemi detyr për detyrave tonat, imamit është edhe me shku mja u falë gjenazën, kur të na vdek dikush në teritorin e gjamis ton, para disa jave isha një varim, kish vdek, një prej gjematlive të teritorit gjamis ton, edhe i përqim me orë namaz falësit, me orë mja falë gjenazën, po më thot, një pit pranishmive, tha hoqë falë në pak desa të vinë njerës. Tha shama një arab, që mi ju folu le, kur që ky po folë? A ka fjallë matë mëdhaja, si shto qenë ato e po për para? A ka fjallë matë mëdha, edhe këshilë me e madhe se me e po një njeri me jetë? E ki me ndu vetën dë një herë? E ki me ndu vetën, ndo një herë, qësh është ndjenja, qësh është ndjenja me ndi vetën që tash je i shtrim edhe të ka dalë shpirti. Wallahi, billahi tallahi, zemra rebelohet, zemra tranohet, zemra që kjo zemrë, kjo vironja, gjindoset, nëse dënë me qëtësu zemrën, edhe dënë me qitë siratul mustekim, fali për vdekjen. Pasha Allahun zbutet. Wallahi billahi zbutet. Ku ku edhe me bo, në këmë përmen, ka pas për muslimanve të partë hershëm si Muhammed ibn Sirin, e ka pas dharin dhëmë të fjetjes. Gjdo në të zotit është re në dharin e ti. Unës për thëmë me hapë dharin, shkonat dore meja, që është për i thëjnë të ashtë se pëmë kujtohet, se që se i kena krit ato shtratat ton, edhe shtreju, edhe më sheli sytë për një dakik, me ndoje se ke vdik. Edhe ki me po që shko me ragu vironja. Nuk po du me promovu sufizem. Nuk po du me promovu sufizem. Ama nuk po du me promovu edhe ngurëcit zemrës. Ama miro ka herë me ndalë drita të ndhoma, o thonë, me bo tërë në katër onë, edhe mu mundu me ndihë si kurso ka thot dikush me rabbuk, kusho zotë jutë, kusho feja jote, kusho pejgamber jutë që ki me e bo, ki mi, vallahi ki mu pytë, kur kanë me të lëshun varin tëndë,
pasha Allahun që është një, kanë mbi t'i bo këto pyetje munkeri dhe nekiri. Për atë, muslimant e partë hershëm, edhe sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mërshin mësim edhe i kuptojshin thellë mesajët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndëgjaj këtë ngjarje që e transmetan anabi Abdurrahman al-Sulemi, qal, nëzëlnë al-Medain, thot Abdurrahman ibn Sulemi, zbritëm al-Medain është një qytet për qyteteve në ka pjesa e Iranit andejna. Thot, zbritëm me shku me falë gjumon, me falë gjumon. E gjumon kishë me na falë Hudhejfe, Hudhejfja radiallahu anhu. A di kushë këllu Hudhejfja radiallahu anhu? Hudhejfja ka qenë sirrën nëbi sallallahu aleyhi wasallam. I ka ditë sekretet e pejgamberi sallallahu aleyhi. I ka ditë emrat e munafikave. Ja ka kalzu pejgamberi sallallahu aleyhi. Hudhejfe, s'ka thonë, ja Hudhejfe, ihfad anni, mësaj këto, mbaj men. Filan, wa fulan, wa fulan, wa fulan, wa fulan, wa fulan, wa fulan, wa fulan. Ja ka përmen emnat, filoni, fisteku, filoni, fisteku, kë, kënë ka thonë një në monafika. Kur kanë di Omer ibn al-Khattabi, radiallahu anhu, o arsh pejtë të Hudhejfe, ka thonë, ja Hudhejfe, ja Hudhejfe, esemmeni Resulillah, amës më kanë përmen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Më kanë përmen, si ka thonë o Hudhejfe, valla po më doket është filoni. Ola Hudhejfe, po ma mërë men, ja filoni, bolqilësit munafika, ka dhona mosëm ka përmen, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Për atë kërë bo khalifa Omeri radiallahu anhu, e ka thirë në mezlisin e ti Hudhejfe, një ditë pej ditëve, ka dhonë, hadithni anil fitën, ja Hudhejfe, ka dhonë, folen për fitnet, o Hudhejfe, ka dhonë për fitnet, ja ka njësë Hudhejfe, ja ka dhonë, ja emirë lë mu'minin, o prisipi simtarve, fitnet ka dhonë, që dhe të fitne, thot, dhe të vjenë, thot, sprova e prindit në familjen e vetë, dhe të thot, ka thonë, ja Hudhejfe, ja Hudhejfe, nuk përëm të dvetë, ka thonë, shëm ka dvesën e për këto fitne, ka lëzënë për dvesë për fitne që njeri u mendjen dritur i hamendet kër vjen fitnja, për këto, i tha, ja Hudhejfe, Hudhejfe i tha, ja emërë në mu'minin, o prisit besimdarve, qka po dënë ti me fitnë, ti s'kimi mbri këto fitnë. Ama Omeri, konë mendje, pre cahabe tjerë pindigojnë, dhe i fenë edhe Omeri, ama s'po mërë vesh kusht tjetë, s'po mërë vesh ka po të popet. Tha, s'ko me mbri, tha se u dhe i fej, tha, me steje o emirë lë mu'minin. Edhe fitnëve është një derë, tha. Omeri, radion, e mërë vesh që dera është taj vetë. Tha, ja, u dhe i fej. Kjo derë tha, a ka mu qelë, a ka mu thy? Tha, jo, vëllaj, tha, ka mu thy. Ka mu thy, u që Omeri të kaj, tha, Allahum bustahan, dolpi me zlisit, ata tjertë e këshërshin. I than, ja, Hudhejfe, hadith në kalzon, a shko ka posës, po mori me shko, puna kësaj dere, shko, si jem të e kuptu muhabetin me steje dhe Omerit. Tha, dere, tha, Omeri, tha, kur të vdes Omeri, kanë me arë fitnet, kanë me i kaplu muslimon fitnet. Subhanallah, shisha, një Omer o konë derë për fitness, kanë mujtë fitness me kanë kalu. Sot, për fatë keshë shumë prej neve, së mundë dhe mu bo derë për vetë vetën e jo për dikën tjetër. Që ata e kanë po një ditë pej ditëve kur ka vdekë, ditën kur ka vdekë Omeri radiallahu anhu, o dalë një gru rrugëve të Medines, ka thonë, Allahu musta'an, dhëtë, Allahu kona koftë të ndimë, po kanë, dhëtë, Më të Omer e kanë po tjerë, bëhën qapë thush, o dekë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, o dekë Ebu Bekri, kom e dekë Ebu Omeri. Tha, o, qkreca, asë kini ndi Omerin, vetë që e ka transmitu në gjarjen se kërt vdes Omeri, kërt thehet dera, kanë marë fit dhe tëtë, ku kush farësheri o ka ju vjen, ka dhënë muslimanve. Gëratbe kanë pas imona, për bura ashtë i botë muhabet. Allahu në drejtovë të në falë tja, Rabbi. Ama kanë marë mësim i fjallëve të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Hudhejfja, o hypë me mi ligjiru në hëdbe, edhe ka thonë, e ka lexu ajetin, iqtarabet i sa'atu wa nshaqqal qamar, iqtarabet i sa'atu wa nshaqqal qamar. Thot, Allah subhanahu wa ta'ala, kiameti është afru, edhe hana është qandësh. Ebi Abdurrahmani, el-Sulemi,
pendikon hytben me babën e vetë, edhe po vazhdon me thonë Hudhejfja, wa inne sa'ate kad iqtarabet, kiameti thot u afru, wa inne sa'ate kad iqtarabet, ela wa inne l'kamera, kad in shakka, edhe hana është dëndyshe, dini jo, kur kanë kërku mushrikin për pejgamberi sallem, mrekulli ka thonë, daje hanën, ndyshe ka da, atër ka vazhdu Hudhejfja ka thonë, ela wa inne dunja kad edhenet bil firak, thot dunjaja ka marr leje mu nda, mu largu, dhe dhe keme përfundu që është e dunjas. El jo me lmi dhumar, wa gaden si bak. Thot, Abdurrahman, e Sulemi, i thash babes, e bi Abdurrahman e Sulemi, tha i thash babes, o bab, se Hudhejfja janë hytë, be tha nesër njerës kanë me garu, tha kanë nesër njerës gara, se i vogël, e bi Abdurrahman e Sulemi, i vogël, s'po kota, e o, ja, bulej, ja, gjahil, tha, o, djali jem, o, i njerën, o i paditur, fa sot ka amel, sot ka punë, nesër ka gjeza, shpërblim. Parat, i dashur jem, sot ki ko me bo punë të mira. Wallahi, kur të vjen momenti me ta marrë shpirtin, me leku i vdekjes përfundon gjithë gjëmet. U kry ajo. Qërë Alia radiallahu anhu, Allah kjo, po thëmë, i thejshë asot, një vlatë të musliman të mirë që e du edhe më donë shpresoj se kem dashnin me hak pahile. Wallahi l'adhim këtë ligjeratë kërë e këmë përgatit pasha Allahun, pasha madrin e ti. Po betonan Allahun subhanahu wa ta'ala se 3-4 herë jom nisë me anullu këtë ligjeratë. Se kërë për i lezej të fjallë këtë në burave të mlajë, pasha Allah po frikona mos jena për munafikinve. Po frikona mos në ka kryo Allah subhanahu wa ta'ala vesh me ndje zjarmi në gjehnimit. Qështë ka thonë në Kur'an, narun, wa kuduha nasu wal hijara, zjarë që lanë ndjekë se tyre jonë njerës dhe edhe gurtë Allah mos në po fitun ja Rabbi. Wallahi më pati mendja, pasha Allahun, 3-4 herë më ndu thësha, po më jemë barë me dalë me folë. Pasha Allahun, në Allah për betona, nuk ka fije, modestije, këtu i, s'ka, unë nuk më rëzit në njerë qëfar logarina bojnë, qësh mendojnë, qëka mendojnë. Sa Allahu thot belir insanu, ala nefsihi basira, me të vërtet njeri o është i vetëditur rëzë që është i sti, se cilë e një vetën e vetë, e din vetën qëka je e krejt autot. Veshë lusë Allah subhanahu wa ta'ala që brëndësin ton të nabon matë mirë se t'jashmen që e kemi a Rabbi. Nabon brëndësin ton të kemë matë mirë se t'jashme, se t'jashmen. Thot kena Ali radiallahu anhu, i dhe dëkhala el makëbara. Thot Alia radiallahu anhu kur hynë të në vareza. Kur hynë të në vareza Alia, thonë të emmet diaru fëkad sukinet. Ju drejton të dvdekurve. Dhe ke, saj përket dhen banimeve t'juja, saj përket dhen banimeve t'juja, ato jonë zavencu me banus tjerë. O emma e mualum, këtë kusimet, e saj përket pasuris juj, ajo nda, e kanë nda të rashëgjimtarët, e kanë marë se cilë hisën e vetë. O emma lë ezuajgjë, o emma lë ezuajgjë, këtë nuk i hetë, e saj përket grave t'juja, ato jonë martu, kanë bo kunon me dikën tjetër. Fëhëdhe khabaru ma indena. Thot, kjo është lajmi jonë për ju. Ndashit me ditë për ne, që kajna të bo, na që të lajmi të tona. Pastoj, thot, heshte, edhe ju këthen të shokve të vetë, që sikur se Allahu kishmi ju jep leje me na u përgjigj. Qa kishin mu përgjigj? Kishin mu përgjigj, edhe kishin me thonë, inna khajra zedi, et takua. Përgaditja ma e mirë është dëvëshmeria, Allah në bofë për dëvëshmeve, ja Rabbi. Wallahi l'adhim, nuk ka me shpëtu robi, deri sa nuk him
në safin e muttëkinve, në safin e devaqmive. Allahu i ka bo që gjennetet mi trashigu devaqmit. Allahu na bof pejtu në ja Rabbel Alemin. Këshërë tash, ndiko, qudira për ty e për mu, për ta realitet, edhe këto fjallë kanë buru për imanit të në që e kanë pasë. Thot ra al-Hasan al-Basri imraeten, e pajt i thot një dit, e ka pa Hasan al-Basri një gru, një qik, një vajz, po kanë edhe pashkon pas gjenazës babes vetë, edhe po thot, wa ebete, mithlu jomike, lem era, ahmar e bab thot, ahmar e bab, kur nuk të kom panë kësi dite, bob? Dhe me kështë i vdekum. Kur së të kom panë kësi dite? Ja ka këthy Hasan el Basri. Allah i ka thonë, baba jëtë kur kësi dite s'ka pa. Baba jëtë s'ka pa kësi dite. Qka është dita e vdekis? O, Zotë në forca, ja Rabbi. Thebit në bi kauli la ilaha illallah. O, Zotë në forca me fjale la ilaha illallah. Wallahi l'adhim. Pasha Allahun. Wallahi billahi tallahi, nëse nuk këndjelemi, nuk zgjohemi prej gjumit fill që na ka kap, vesh kur është meleku në vdekjes të kryt kar me ta marrë shpirtin. Pasha Allahun, vraposa dush pas dynjas, ama dije që kom me të ardh, vjen të kryt. Wallahi kosh pranari milionave, pasha Allahun kret ke me ilon. Wallahi billahi tallahi kret ke me ilon, avton. Ti mendon që kontën që ti e posedon, ti mendon që ato në konto që ka i kion tujat, që jon tujat vallahi ato. Ta merë Allahu shpirtin, pasha Allahu, ndoshta ato bohën sebep, më u denutin varin tënë. Ndoshta e vlad ju të bot i ketë zotin arujt, shkën harame ti merë gjina pe aty në pareve. Për atë arsy, të këndjelimi. Në ditë për i ditëve, Sulejman ibn Abdul Malik ibn Marwan. Sulejmani i biri Abdul Malik ibn Marwanit. Abdul Malik ibn Marwan ka qenë pi khalifeve të mdaj dinastisë e me vite. Bilem thuhet për Abdul Malik ibn Marwanin, aji cilja ka vendos pas Muawijes shtyllat mirë shtetit dinastisë e me vite është Abdul Malik ibn Marwanin. Se vedeni pas Muawijes ka ardhë djalivet Jezidi, pas Jezidis Jezidi i dytë ka ardhë telashe, belat, mdhaja. Kur arë Abdul Malik ibn Marwani, derin vitin 132 hijri, ja ka jep një stabilitet. Basti u bo djali vetë Sulejmani Khalife. Jo me njerë në basti, në bas vlaut, validi u bo në bas Abdul Malikit, në bas validit, u arë Sulejmani. Kur arë Sulejmani, i ka thonë një dit Ebi Hazimit. Kale li Ebi Hazim, Ebi Hazim ka qenë një alevi madhë, një djetari madhë. Allah unë në gjallë me ta, ja Rabira, në gjallë me ta. I ka thonë, ma lëna, i ka thonë hoqës, ka thonë, o hoqë. Ma lëna në krahu lë motë, o hoqë, pëse përna për urejmë vdekjen? Pëse për urejmë vdekjen? A që shfarë hoqës, së konë hoqë dilinëgji. Ja, së konë hoqë dilinëgji, të arvi thonë ati khalife, të ashtë adinë. I thonë, atjes, ti me orejt vjekë, jam mërë ti e i mirë. Ja, ja, s'ka pas kësi fasada. Ja, ja, s'ka në egzistu këto fasadat e muslimën të mirë të partë hershëm. Kush do ka qena i, qëfar do post i ka pas, nëse u konë, e ka meritu me i thonë, në shkanë ftyrë, në ftyrë ja kanë thonë. Ka thonë, pëse mërë, ka thonë, o hoqë, pe urejmë në vdekën, qështu ka përgjith hoqëa. Qa ta përmendja që ka përgjith? Ka thonë, li ennekum kharrabtum ul akhira, thotë se ju e keni shkatru akhiretin, e po nga një mbas dynjohës. Qëta e ure një vdekin? Ka thonë, pe e shkatran, e keni shkatru akhiretin, e keni prish akhiretin e juj. E po nga një mbas dynjohës, qëta pe ure një vdekin? Hafsa ibn Omar. Hafs ibn Omar, së thash Hafsa. Hafs ibn Omar. Kale Bekel Hasan, tha Hafs ibn Omer, janisi me kajt tha Hasan el Basri një dit. Së tha kile lehu, ma ju bëkik, pëse po kanë tha, qa ki? Tha kale e khafu,
Po tut na tha, Hasan el Basri. Po tut na, që nesër merë Allahum në gjunë në zjarë gjehnemit, edhe si andim për atë punë. La, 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 Hasan el Basri. A dim për kom po flasim, dashurit e mi. Ka momente, ka fjallë të pejgamberi s.a.s. që i ka thonë, kër i ka thonë i ka ratë fiktë. Kër ka ligjeru, thuhet për Hasan el Basrin, kër e ka kalzu hadithin që robi i afrohet një plom gjennetit edhe hynë zjarë, apo i afrohet një plom zjarët edhe hynë gjennet, edhe një hadithin e gjatë, thot, disa hari ka rohë gjës të fikt e këna këfilë. Disa hari ka rohë të këfilët, të fikt. Edhe që shfar fjallë, ka honë, po tutë na, këta, të betonan Allahun, që 24 orë i kanë pas full i badet këta njerës. Ndash elmë, ndash dije, ndash adhurime të ndryshme, ndash gjihad kanë bo, gjihad bre kanë bo, gjashka kanë njaj për këtë din. Ama qërë apet, jënë tutë. Se muslimani i miri tutët nuk vetë kënaqet me veprat e ti. Wallahi, aj që vetë kënaqet me veprat e ti, aj njeri sonin ka me pas keq. Kër Omeri o tuti ka thonë djallit vetë, ej, kush Omeri radiallahu anhu, Omer ibn al-Khattab, nuk kanë me lindë nonat, s'kanë me lindë mo Omera, s'kanë me qitë mitrat e grave mo Omera. Në prak dhe vdekje, si ka thonë Abdullajnë i Omerit, qitë ma djalljem ka thonë, krytë në tokë, se ja ka qitë babes prehenin, sa thuhet që i kanë jep me pi prej të thërmëve që ja ka bo Ebulu'lu el Mejusi, a i Mejusiu, thot jep shim me pi qumsht, i del ke qumsht, i thot prej të thërmëve ti, ku e kanë thërë, pi qpumeve që i ka pas. Edhe kanë këtu që kë, vesh prej të momenti me vdek, o afru djali vet, Abdullah ibn Omeri, a ka qitë prehnin, mi a qitë krytë, babes, më prehen, ka thonë, o djali jam, ka thonë, heke prehnin, lema krytë në tokë, se Allahum shë, e ndoshta thot Allahum falë. Wallahi ka thonë kisha dosh me dalë para Allahut, asë mu denu, asë mu shpërbli për kur gjo. Ka thonë, wallahi ka thonë mirë, ahë thotë si kurse, mos me mpalim dë nana. Omer, Omer, drake me lë Omer, Omer, i kusho konë Omer, i radiallahu anhu, që ja ka njës dhe njët për i natëve, po kanë, në dhomen e ti ka ardhë atika, gruja vetë, ka thonë, ja e mirë lë mu'minin, ma ju pëkik, se po kanë, ka thonë, o mirë lë mu'minin. Ka dhe vëllaj ka qenë pejgamberi sa sellem maj mirë së une. Maj devatëshem, e maj dashur të Allah subhanahu wa ta'ala, Allah si ka jep, ati qem ka jep mu. Pastaj të ka ardhë Omeri, Ebu Bekir radiallahu anhu, maj mirë së une, maj dashur të Allah së une, edhe si ka jep, Allah ati qem ka jep mu. E ka rëzur një pi parëndurive, matë më dhatë kohës ti parëndurim persiane. Edhe në fund, ka thonë shpo du kur gjo kur dalë para Zotit veç me dalë, barat me dalë. Qa me thonë na? Qa me thonë na? Qa ju vepra tuja, o thonë? E ki bo, po na be, po një qesh me bre lilla se kem bo, halon, një kru lilla se kena bo, o thonë, një kru, mi jep hajvanit me pi, ju i sonit, hajvanit. Edhe avlen dikush tani mu lazdru, me mendu që o ka bënd i shka. Këta i ka njët dynjasë, e ka shliru këtë si në meri radiallanu, ko në merit këtë si u shliru. E shumë të mira që i ka bo Omer ibn al-Khattab, ama shëshe, ama këtojnë cilësit e njerëzve që i tutën Zotit. Aj që i tutët Zotit, aj shdoherë është e vetën që, sot të shku kërka, aj që i ka punët po si do këtë vetja që o maj mirë javëton. Edhe i këqyrë njerëz për netë, ishtu si dajë, i banë zemonin të anë, qafirë. Makaki, zinkë. Hajti, makaki, makaki. Makaki ka me dalë, bidhën lajë të ala, u dhënë. Se vëllaj, ladhim, nuk i në nëshman njerës, dikosha, u dhënë. Vesë se ka mu në nëshmu. Vëllaj, pa dalë, piksej, dynjaje ka mu në nëshmu. Varab Bilkabe, pasha zotin e qabës. Historia islame, është estënbushme me njerës që i kanë përçmu edhe i kanë nëshmu njerës, ama si në dalë, për dynjaje, s'pa u në nëshmu. Keme të dinu të danë, që është bëjsh, komu të bo. Bën mirë, komu të bo mirë. Bën keq, keq komu të bo. Hudhejfja, radiallahu anhu, kër i ka ardhë vdekja. Hudhejfës, kër i ka ardhë vdekja, dashurit e mi e ka kapë një mërzi.
ja ka nisë me kajt. Po kanë hodhejfja sirrën në bisa o sellem, i cili ka ditë sekretit e Rasulit a.s. Po i thojnë familjartë, pse po kanë? Pse po kanë? Ma ju bëkik? Kala ma e bëki esefen ale dënja. I ka thonë që po i kipi dënja, sa që po bëdhibet dënjaja. Spokoj për dënjan, që po mdhimet dënjaja, apo që po i thotë vallaj, thotë belil mautu e habbu i leje, vdekja për mu është me dashur se dënjaja. La e diri, o la kini la e diri, tha po nuk e di, tha, ala ma akdem, nuk di ka jem të shku, ako me shku drejt kënaqësisë Allahut, a drejt Zotin arrujt, hidhërimit ti. Hudhejfja radiallahu anhu, Hudhejfja, o bura, o musliman, Wallahi ladhim na kanë erë potut da si veç në po në kaloj si emra, po adi mërë kush jo këta, bës të shinko këta pas Allah subhanu wa ta'ala, nuk në kish ardhë këtë din këto, nuk kish ardhë këtë din këto, që ta bura në kam pru këtë din, sakrifica këtë në burave, sinceriteti të në sëtë bënd ty mu krenu me fjallin la ilahe illallah Muhammedu Rasulullah, për atë në i dojmë këta, për atë në i përmendim këta, për atë dikush në njëre, deleve akuzën e gjelartët, pse po përmend një ju aspëkon në shqiptarin ton me përmend, avodon. Po be dim që ka në shqiptarin ton burat mëlaj, pas ka kësi bura, avodon. Nuk ka kësi bura. Jo në shqiptari, po as në Miraki, as në Gjermani, as në Itali, as në Danguzi, as kur ku heqbe s'ka, s'ka, nuk ka kësi bura, avodon. Nuk ka gjenerata me mirë, është Khairul Qarni, ka thonë pejgamberi sa vëmë, Khairul Quruni Qarni, gjenerata me mirë është gjenerata jeme. Këto veç edhe, jo që jësë dini, veç mi e kujtu, se mësë me haru, se ka e rëpaharojmë. Sahabet e pejgamberi sa sellem, që shkanë transmitirë, dhëtë, kur Allahun e zel, në botën e amëshushme, atje lartë, në botën e amëshushme, kur i ka kryu shpirtat, në e zel, kur i ka kryu shpirtat, thëtë Allahu i ka zgjedh shpirtat e pejgamberve. Kush ka më kun pejgamber? 124.000 pejgamber kanë qenë. Pastaj thëtë, i ka zgjedh, për i këtune 124.000 pejgamberve, i ka zgjedh ulul azmi minë rusul, i ka zgjedh 5 pejgamber të matë mëdhaj. Pastaj thëtë e ka zgjedh vullën e pejgamberve, që është kush? Muhammed Mustafa e s.a.s. Pastaj thëtë, piket këtune shpirtave tjerë, i ka zgjedh shpirtat më të mirë që jonë me shoqëru Muhammed Mustafa s.a.s. Njerëz më të mirë fytyrën e tokës jonë pejgambert, pas pejgamberve, njerëz më të mirë jonë sahabët e pejgamberi s.a.s. Ska njerëz më të mirë, avton. Sahabët e pejgamberi s.a.s. jonë më të mirë edhe se Lukmani, më të mirë edhe se Khidri, që jonë përmenë Kur'an, avton. Sahabët e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Parat na i dojmë këta, avton. Parat na mburemi me ta. Për atë kem dëshirë që më rinjallë me ta Zotin Abuf Nasib, më rinjallë me këta burat mdhaj. Thët beke Ebu Idriz el Khawlani, ja ka nisë me kajt një ditë, se s'on të me të kajt, nëse s'ka në dekë, tu s'kena me të keshme, hëndon. Të keshme s'ka. Kjo, këtë të kajt me, mena i kënë djelë këto vironet, mena që pijubit. Beke Ebu Idriz el Khawlani, عندما حضرت الوفاء يعني سما كايتت ابو ادريس الخولاني نمومنت ناغونين افديكس وكان زاهدا وعابد الشام قشين اسكت امام عبادتشيا ماي ماذا شام فقيل له ما يبكيك اثان او ابو ادريس سبقون تشكي سبقون Kale e bëki li bërë disë sefer, ndigaj fjallë da, dhe. Po ka i thot për, qka? Li bërë disë sefer, për udhimin e gjatë lërgo, pivari, deri rinjallje, 50.000 vite pritja dashirët e mi, 50.000 vite pas rinjalljes kanë me prit njerëz me fillu logaria, 50.000 vite, ja Allah, qysh me e kalu këto? Që ta jonë tutë, ta i kam besu këto, si kam pas fjallgoje. Ka thonë ebki li burdi sefer, po kaj se ultimi do tjetë gjatë.
Wa qillatu zad. Allah Allah. Përgatitja tha e pakt. A kush është ky? I batëçia më i madh fram. Asketi më i madh. Thot e unë po i kaloj pengesat po s'po di në cilën grop komero. Pengesat po mundona me i te i kalu, po s'di cila penges, pas asoj pengese, më i meron dhe në ndonje grob. Je kullu Lubejdi, rëejtu e bëllë Ishak. A, kjo, më bëni halala. Kjo dhe, edhe vetës pithom, Ernest bëma halal. Se kjo, qështu të bëjtho vetës, bëma halal Ernest. Edhe u bëjtho, bëma halal, se që shfar njerës në kënë këta. Tash, kështu që ka bu kë, edhe matët i vete që ka bënë. E këpa na se cili pej neve. Këpa pak me bo me që Allah pak bereqeta, u thonë, pak adin. Me bo me i pos një 2-3 euro të paluma, u thonë. Që shja u bënë vendin mirë, i runë mirë, i këshyrë ko pas kohë, ajo të veldja, po. E, këshyrëja 2-3 euro të Ebu Ishakit. Thot rëejtu Ebu Ishak fi hajatihi jakhruj waraka, jakrauha. E kon po, thot Ebu Ishakun gjatë jetës ti, ton kohën tha e nëzirë keni letër edhe lexoj kënë ta. E i ka këshur kaltën, sa shifra i kaltën ta, e i ka këshur të hiurat e dalurat, jo, jo, kështë kështë ndigan, ndigan. Falemma me të thakurdish Ebu Ishaki, Nëdhërtu fil waraka, këqyran që të fletë, që ka po shkrumë, që ka po shkrumë në ta. Fa idha me këtubun fiha, në ta ishte e shkrumë, ahsin amelek, kaddane e gjuleke. Fa, bom pun të mira, sa të duka fru e gjeli. Që farë porosi vetit. Daurës për të bej shkru, po bej thonë vetit ko, o, bëm pun të mira, o, ran, biri punës të mirë në bas, o, Ernes, o, Hasan, o, Hysen, biri punës të mirë në bas, se e gjelin e kitë e dera. Ti dhush, hajde mërë, o, Abdullah, hajde në kajra, o, dan. Tash, edhe një gjësore, shkojmë kafiqave dhe ishe muslimant, ku jonë edhe që ka presin. Kër i thush hajde në kajrë, alave, kena pune, jo kom me shku këtoje. Kër lumë Barcelona, këtë pun të binda, u dhëmë. A kër thuhet hajde në ders, ja, une nuk përënkoj, alhamdulillah, Allah ju ndarov për prezencën, se une për mu nuk e meritoj asë kaq me prezentu. Allah ju ndarov që po keni sabër me mu me ndajtë, me më ndëgju. A ma është e dhimshme, kjo porosi për këta dashurit e mi. O, ti që e këqyrë Barcelonën e Real Madridin, porosi pe hoqës, porosi pe hoqës, 90 minuta po bënë sabër me këqyrë lojen, pyte vetën, për Allahun apo bënë sabër marë 45 minuta me ndëgju një ligjarat, që ndoshta keme ndëgju një fjallë, që ajo fjallë kome ta bo këthesën e madhe njëtën të ndë, kome ta ndryshu jetën. Edhe porosis gjithë juve këtu që ka jeni, kush kujti hec fjala dhe ku ka kontakt me musliman e keni thuj një selam pi hoqës Ernes. Hoqë Ernes pi bon selam. Lojen këshërëni, se dhe hoqë e këshërë. Lojen këshërëni, s'ka gajle. Këshërë e lojen a vëdhëm. Veç për Allahun, pyte vetën, apo bënë dhe sabër marë 45 minuta me e ndëgju ligjeratën e hoqës tëndë. So shë më rëndësia hoqë Ernes, nuk o më rëndësia, nuk kena të lidhu me emrat përveqëm, jo. Më rëndësia ti me shku në ligjarat, me pas njëherë njavë diku me shku më ullë me i thikomt, edhe me ndiku fjallën e Allahot edhe fjallën e pejgamberi s.a.s. Kjo është më rëndësia. Qërë që është thotë kë, Shakikul Belkhi, që shfarë porosjet bukur në dhëronë. Thot, ista'id i dhe gjë e kelmaut. Për gaditu, thot, që kur të vjen dë vdekja, mës t'jesh për atyre që të bërtasësh, të ngritësh zërin, edhe duke kërku, qka? Më u këthy. Falaju s'te gjabu lek, se nuk të përgjigjet. Kë e kanë zirë
Pe ka e ka nxirr ky burr i madh Shaqikul Belhi këtë porosi ti, për gaditë që kur të vjen vdekja, mos të jesh prej atyre që ta ngritë zënë me thonë, o, Zot, këthem dynja. Allah në kaptinën mu'minun, ne ka kalzu këtë moment disave kur të vjen vdekja. Thot, hatta i dhe gjë e ahadahumul mautu, kale, Rabbi, rgjion. Kur të vjen ndokuj pëtën e vdekja, thot, thonë, o, Zot, لعلي اعمل صالحا فيما تركت چتا كومبنزوي اتو شا كوملون چاتو الله كلا انما هي كلمه هو قائلها كورس سيفات سكوكثم سكوكثم ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون اي باس فديكس او يتا برزخوت يتا نواريزا ديري كور ديري درنجاليا بكتو كانزير Shekiku l-Belhi ka thonë, fela ju stëgjabu lek, nuk të përgjigjët këthim, s'ka këthim, sa fjallë Allah të hak, kur të vjen vdekja, s'ka, kur të vjen shpirtin gargare, s'ka mu, me dhonë o Zot për këthena, nuk ka mu këthim prapa, s'ka këthim prapa, Zotin a falët, për atë Allah që që thot, kul inë l-mote l-ledhi të thirrune min, fa innehu mulaqikum, ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون ثوى يا محمد او يوشن غفديك يا بو إكني او يوشن غفديك يا بو إكني فإنه ملاقيك وفديك يا كم يتكويو وكم يأرض ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده pastaj keni më kthy tek ai që e din te i dituri të fshehtës edhe të dukshmës që është Allahu subhanahu wa taala fayunabbiukum bima kuntum ta'malun edhe kom ju kallzu krejt me precizitet çka keni punu skobes ki ka ik vdekës mundet me dal çfarë sharlatani i këtij zeboni me beduçi i pshtall e pa me Facebook para do të po ju para dje Tha e dojnë të hapa të kines, kretë këto të kines, jona, ama di këto që shumë të kines, si ato bateriet, e ki pa kur i blerë për një aparat. 10 minuta, të bonojnë mas 10 minuta, dhe thusha, o prish aparat e e shumë bateriet. Tha i kanë qitë të hapa në kin për me të zgat jetën. A di sa kom kesh, dhe knashëm të kesh në këtë lejmë. Vesh po më vjenë bare, pasha Allah që është një, në Facebook po më vjenë bare, se kom faqen që postojmë ligjarata e këshila, po s'po du mja ullë standardin faqës, se kur t'isha hi ka herë me dokumenta, apëtan. Vedo në t'yre dëpërtare, po t'vallaj, pasha zotën, apëtan. Ku për ju, më zoma kesh për ju, e më zoma kesh për këtë popull, që i ka sprovu zoti me ju, që i ledzojnë këto lajmë me të juja. Hajë, dalë, hapa me ta zotë jetër, hajë, taj, vallaj, në kam jelë hapa me pi. O Rabbil Kabe, kur t'i dhëtë Allahu, me lejkut vdekes, merja shpirtin filonit, vallahi l'adhim, s'ka kush e ndale, avutan. Allahu ka thonë, edhe nëse eni në për kështjelat fortifikume, vdekja këmë ju në zonë tonë. S'ka kush e ndale vdekjen, s'ka të ndale kush vdekjen, be. Me mujt me ndale, me pa ndale dikush vdekjen, edhe me qëndru për gjithmonë dynja, a dikush e kishë bo këtë punë? Sulejmani a.s. A ti ku shikon Sulejmani a.s. A ti qëfar pushteti i ka e pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kërejt që ka pas për rreth i në kontë me nështru me ndajti. I ka thonë erës, frynë djatë, në djatë ka frynë. Frynë majtë, në majtë, avotan. I ka thonë e gjinëve, rrini që aty ka ndajtë, avotan. A ti qëfar pushteti i ka pas Sulejmani a.s. Edhe fund i ka arë, kër i ka arë vdekja, është interesant, inshallah, la bëllë zotin nasib dhe herë me marë për jetin e këti burit, madhë me folë. Kër i garë me leku i vdekës, mi a marë shpirtin Sulejmanit a.s. Ka thona, duhet me deka, ka mirë. Du ma marë shpirtin, ka thonë, në kariken e fronit. Në të fotele në fronit. Edhe ka thonë, du ma marë shpirtin, duke koni mbështetur në shtagën time. Pse ka bo këtë Sulejmani a.s. Ka thonë mjë të regu tjereve se e gjindë duke din gajbin, se din fshetën. Sa që, deri sa krimi e ka hangër shtagën, nuk kanë gëzu e gjindë edhe shejtanat me i hinë fëronin e ti.
kam kujtu që o të flejt. Kur ja ka hunger krimi, atë far shtagën e ti, kara e kam kuptu që ka vdek. Sulejmani a.s. Gjebraili a.s. dashër të mi. Edhe në hadithin e kajshëm. Këj hadith është edhe i trishtushëm edhe i kajshëm. Dyja ti ka. Kur Allahu e urdhëran Israfilin me fry surin, edhe shkatron çdo gjë. Vdesin këjt. Ska së mbet kur kush vesh me laj këtë mbesin, edhe Allah subhanahu wa ta'ala. Atëherë thotë çka? Allahu i thotë me lejku të vdekjes nisja u me omar shpirtin me lajkeve. Shkon rëmë të omar shpirtin. Kur i vjen Gjebrailit a.s. 600 pol krej ka. Ja nisë me omar shpirtin Gjebrailit a.s. Ja nisë me kaj Gjebrailit a.s. Ja nisë me kaj Gjebrailit a.s. Kur i amer shpirtin në Gjebrailit a.s. Mbet vesh Allahu subhanahu wa ta'ala edhe me lejku i vdekjes. I thotë Allahu me lejku të vdekjes me lejku shpirtin vetës. Ja nisë me lejku i vdekjes të jamar shpirtin vetit. Këthejt edhe thotë një fjallë, thotë Allah i thotë të kësha ditë sa e vështirë ko ka me jamar shpirtin, dikuj kësha me jamar shpirtin ma me rahmet. Allahu në alet sofë këtë moment, ja Rabbi, në bëj që me në dalë shpirtë atë lejt, ja Rabbi. Me në dalë me fjallën, La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Parat, dije i dashurem se jeta reale fillon pas vdekjes. Kjo porosi e fundit për këtë ligjërat, bëni sabër 10 minuta dhe për e përmbyllim. Jeta reale fillon pas vdekjes. Parat, që sa bukur ka thonë një urtar prej urtarve të mëdhaj të muslimanve, ka thonë ibn Adem, Ente alladhi waladatka ummuka bakia, wa an-nasu hawlaka yadhakuna surura, fa'mal li nafsika an takuna idha baku fi yawmi mawtika dahikan masrura. Ka thonë, o biri Ademit, ti ai që të lindi nana, ti ai që të lindi nana jote e ti ishe dukeqar. Ja ki pa kur den dynja, këjtë fmitë kur dalin, anon dalin të kajtë, apo? Thot, e ndërsa ata për rëthteje, buzqeshin e ishin të gëzuar e të lumëtur që ti ki dalin dë një, tha puno për nefsin tëndë, kur atë dit ata do të kajnë për ty që ti pelen këtë dë një, ti me qenë i lumëtur e i gëzuar. Tha e bukur, e bukur, vallaj e bukur, Allah i puno, fale namazin, ruje namazin, rruje namazin. Amaneti ma i madhë pas besimit në Allah subhanahu wa ta'ala është namazi, namazi. Pejgamberi s.a.s. të dalë pe i kësaj dynjaje, të elon këtë dynja. Porosia e ti e fundit ishte as-sala, wa ma meleket e imanukum, namazin, o ju musliman, namazin. Parat, namazin me rrujt dashurit e mi, me i thirë tjert, me i thonë, hajtën i be, Wallahi be hajde se wallahi namazi o kënaqësi. Namazi është rahati. Namazi qetëson. Në kohën tonë kur njerëz shumë kanë probleme, wallahi kanë shumë probleme. Kanë gojle e derte, unë e kuptoj këto, i mirë kuptoj gjitha. Ama na ju bojmë thirrje, ju thonë hajdeni. Hajdeni. Hajdeni se dhe na wallahi kena derte si jo. Wallahi dhe na kena gojle si jo. Ama ne këto derte dhe këto gojle i kalojmë kur na thret me izini, hayya ala salah, e yani në namaz. Hajja ale lfela e janë në shpetim. Hajdeni se kur përmendet Allahu zemra që të sohët. Hajdeni be, hajde provoje këtë knatësi. Hajde provoje këtë knatësi, oj dashur janë. Hajde provoje. Hajde njerë, vesh shiaje be. Shiaje bre. Vesh njerë, hajde për Allahun. Jo për hoxhen, jo për shokin, jo për hatër dikuj. Për Allahun, për Allahun. Thu ja Rabbi, unë përdu me marë avdeset, besaj ty, du barë sëtë me falë një namaz, me pasush pondina. Edhe ki me pasush ki mundi. Edhe të garantoj vallaj që s'ke me lonë namazin. Pasha Allahun, nëse nisesh në gjami, shkën shtëpit tënde, mërë avdes, ashtu që shdut me marë avdes, edhe i folë zemrë, sush, ja Rabbi, me këtë zemrë që ti e ke kriju, po vinë shpit tënde, mu të dorzu një herë, që ndoshta shumë herë s'kom hika dera jote, ja Rabbi, du me ardhu në sëndë, me qitë krytë në sejtë për ty, ja Rabbi.
du me qit këtë sejtë për ty, ja Rabbi. Wallahi, billahi, tallahi, nuk ki me dalë më kur pej gjamis. Wallahi, kur s'ki me lonë derën e gjamis. Ama mos hinda në gjami me dyshime. Mos hinda në gjami se është ajo, është kjo, është ajo, është kështu. Jo, jo, jo. Thu, ja Rabbi, për ty jom arë, për ty, ja Rabbi. Jom arë se që bom dhe ki 20, e 30, e 40, e 50 vjetë, kur këtë në sejtë dhe se këmë qitë, ja Rabbi. Sot du marë me qitë këtë në sejtë dhe për ty, ja Rabbi. Me qitë këtë në sejtë dhe për ty, ja Rabbi. Ela bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub. Me përmendjen Allah, zemra qetësohen, bre. Wallahi qetësohet zemra. Që tha Rasuli alayhi salam i thonë të Bilalit, e rihna bis salaja Bilal, në qëtëso me namaz o Bilal. Pasha Allahun, dije o i dashur jem, kanë thonë djetartë, qëfar këshillët bukur e kanë dhuru, kanë thonë aji cili, thotë kanë thonë, aji cili sot bartë, një gjenazë, një dëvdekur, mbi supet e ti, do të vinë një ditë kur ai, do të bartët në supet e tjerve. Pasha Allahun, ndështë asot ke konë një vërim, apo ndështë edhe nesër ki me shku një vërim. Ki me shku në vareza duke i vizitu si vizitor, po ka marë një ditë kur ki me hinë to e s'ki me dalë për të ne. Je dalë sot për i shpis, e ndështë apet ke më këthy në shtëpi. Ama dije se një ditë ki me dalë për i shtëpisë tonë dhe që ti me mund e me mund të madhe ke ndërtu e ke sakrifiku, ama ki me dalë për e sa i shtëpia dhe mos ki bu këfin ta. Kujta e këta? Wallahi, kujta e këta? Pasha Allah, në qërë qëfar e në konë këta bura e në konë? Qëfar bura e në konë? Me qëto po du, po vim ka fundi e në të ardhë. E Budardaja, radiallahu anhu, që që ka thonë, i dhe dhukirë lë mautu, fa udë nefse kemin hum, kur të përmendë dhe vdekja, logarit e vetën që një e pëjtu në që kime dhekë. A që këto për ato që ka e thash para kësaj, që na shtëpia, të s'po thomë mos më ndërtu, jo, se da du të me jetu dika, Allah da ka po me jetu dika, ama t'jem si kurse Ibn Muti'i. Kush ove kjo Ibn Muti'i? Se në mbytë, dhe të kush këmi hoxha, me qdo emne, e bujës haka, e bujës ulejme, e bujës se këtë në të i ditë, mesi, lesi, pesi, tesi, mesi, këtë jetë të i ditë, avdon, e dim ku shëjbë një muti, mos e tifshti na e dim, elhamdulillah, avdon, e dim edhe na e tojmë me këta bura, këta në shumë të tyra jonë. Thot, bëna ibnul muti, bëna ibnul muti, darën, e ndërtoj një shtëpi ibnul muti, e bëne një shtëpi. Falemme se këne, la ilaha illallah, fa kur hidja ditë në shpi, qka kur ti djeri shpi të rej? Qëka është ajo kërë njërë është për të rejë? A dim se unë në radhë parë ju kërkoj halalok se ka njerë po na mujnë emocionet. Po për mune, unë shpesh herën që të fjallë, vallaj, bilaj, për thëmë, po pik modestie. Unë këto fjallë a dojtë e vetës në ratë parë, edhe mundona me gjithë vetën këtu. Qështu mundona me marë mësim. E shpesh herë ka njerë që nuk i kam përjetu këtu, ama kush i ka përjetu, këto që ashtë ka du me thonë e kupton shumë mirë. Dikush që s'ka pas shpit vetë, edhe ka jetu, ka kalu në për dyrë dveshtërsis, e këtë Kosovë ka plot njerë që kalojnë në përdyrë nderën e x-it e y-lonit në përqira, pe thëmë ma popullorë që, veç ajnë trupin e ti e dinë sa e vështirë është kur të vjenë dikush të lëshama sa të shminë, e dush mi marë fmi të grunë me i qitë pe i shpis, me shku me lypë një shpit tjetër. A më kur Allah u të begatan të bënë nasib me botë të ndën, a është ditë gëzimi, që shtë është ditë gëzimi? A ma që këta që shënë gëzu? Thotë kur ka hinë në ditë Ibn Muti'a në shtëpin e tia ka njës me kajtë. Ja ka njës me kajtë, dhe pas të i ka thonë, Wallahi, laule lë mautu, pasha Allah unë ka thonë, si kurse mos tisht e vdekja, le kënë të bike me sëruran, kisha më kone knashme edhe gëzushme edhe i lumëtur me këtë shtëpi, pi fol shpis pe i fol. Edhe si kurse mos tisht e thot rukëtimi ku gëna të shkude, dhe ka kush, ka vari, kisha më gëzu me ty,
kisha me përjetu këtë ditë, ditën më të lumtur të jetës. Por se thot, ja ka nisë me kajt, edhe qashtë shumë ka kajt, thot, sa so, ndi vaj jashtë shtëpisë. Për atë dashurit e mi, në fund, po du me e përfundu me fjallën e pejgamberi s.a.s. E Allahu na boft, për atyre që e shojmë vendin tonë gjennet, e jonë gjehenem ja Rabbi. Thot pejgamberi s.a.s. Ma minkum min ahadin illa wa yu'radu alayhi maq'aduhu bil ghadati wal 'ashiyi. Thot se cilit pe juve në varin e ti në mëngjes e mbrëmje në mëngjes e mbrëmje i shihet vendi ose në xhennet ku e ka ose në xhehenem. Edhe i thuhet ky është vendi yt. Allahu na bof nasib me pa vendin xhennet ja Rabbi. Ja Rabbi, në bë nasib gjennetin neve për ndërëve të tanë. Ja Rabbi, në bë që mu bo bashkë, që shë në bo bashkë në këtë shtepi për shtepive të tuja, ja Rabbi, me në bo bashkë në Firdausul Ala me Rasulin s.a.s. Me në bo bashkë me babalartë, me nanat tona, me gjithë ata që kanë ikë të ti, ja Rabbi, e që do të ikin të ti, ja Rabbi. Ja Rabbi, në bë që të jemi për atyre që dynjan ta kem dorën ton e jon zemrat tonë, ja Rabbi. O Zot, mos e bë dynjan qëllimin ton kryesor të jetës. Ja Rabbi, na bë për aty në që hecim siratul mustaqim. O Zot, na i pastro zemrat, na i mbush zemrat iman. O Zot, na i zbukuro. O Zot, na i zbukuro zemrat tona me iman. Na bë që të kemi pej vepër mirëve, na bë për aty në që të madhrojmë ty. Na bë për aty në që nështrohem ty, ja Rabbi. Në bo për aty në që të madhërojmë me fjallën tonë dhe, ja Rabbi, ditën e natën, dhe në bo, ja Rabbi, nasib e mojesër që kur të vjenë momenti me të dërzu shpirtin, ja Rabbi, me të dërzu me fjallën La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa akhiru da'wana en ilhamdurillahi Rabbil Alamin wa sallillahumma ala nabina Muhammadin wa ala ahlit tajibin e tahirin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takohum inshallah ta'ala.